Mua në studio është profesor doktori në Universitetin Bujqësor, Zoti Lush Susaj, faleminderit dhe mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm, faleminderit për hapësirën që ne jepni. Gjithmonë e keni të hapur deri në Ora News për të folur problematika që sigurisht janë shqetësuese, por edhe preki një farë mënyrë edhe qytetarët e tjerë, pasi janë studentët që janë në pikpyetje se çfarë do të ndodhë me to, pas kësaj proteste, sigurisht. Me mua në studio është studenti, aktivisti i qendresës qytetare, Gevjo Tabaku. Faleminderit, Gevjo, që jemi me mua. Faleminderit juve. E nisim si fillim me protestën, Gevjo, dhe më pas do ndalemi edhe tek studentët. Zoti Kovaci, si fillim duhet të ndalem pak se kur ka nisur pra inicimi i këtyre kërkesave në drejtim të qeverisë. Pra këto kërkesë inicimi ka qenë që në vitin 2019. Në fakt që në 2018 me grevën e studentëve, sindikata në kuadrin e mbështetjes për grevën e studentëve shpalli edhe pikat e saj që mendonte që janë të qëndrueshme për kohën. Edhe në vitin 2019 këto u elaboruan tratë një shkrese, ku ja dërguam kryeministin, në atë kohë nuk përmendej si peticion, po ishte shkresë për kryeministin për këto kërkesa, ku mund të themi që ishin relativisht më të thelluara ose më të larta si kërkesa për kryeministin. Pasi në 2019 kërkonim dyfishim të buxhetit parasimin e lartë. Pra dyfishim buxhetit parasimin e lartë, në tërsi, ku pastaj do të sillte edhe rezultate në investime, rezultate në laborator, rezultate në kërkimin shkencor, po ashtu edhe për pagat njëkohësisht. Pra, kjo ka qenë e vitit 2019. Pastaj, nuk patëm asnjë përgjigje nga kryeministri, dhe autoritetet, se nuk është vetëm kryeministri, flas edhe rektorët edhe ministra përkatësen atko. Pastaj, në vitin 2020 dhe 2021, përkatësisht, gjatë nëntorit, e paraqitëm pranë Komisionit të Medias, Komisionit të Edukimit dhe Medias në Parlament, gjatë diskutimit të projekt bugjetëve përkatëse të viteve pasarse, paraqitëm përsëri kërkesat tona dhe kërkuam që këto të përfshihen në rritje përkatëse dhe aty nuk gjetëm ndonjë përkrahje. Kështu që erdhi 2022-shi ku bëm një takim në Ministerinë e Arsimit në Shkurt, me 16 Shkurt edhe atje nuk pat në një realizim apo një premtim të mundshëm të këtyre kërkesave. Në këtë prizëm erdhi situata muajt të korrik kur qeveria vendosi të rriste pagën e mësuesve me 6.7%, diku rreth asaj shifre. Ne duke konsideruar edhe këtë rritje, jo në rritje serioze, por megjithatë mësuesi ishte rritur në vimësi her pas here, domethënë paga, parasysh ata ata kanë tulet, por profesorati kishte ngelë në një stagnacion, edhe ne shprehëm pakmesin në këtë rast, edhe theksuam që duhet se s'bën të ndryhyet edhe në pagat e profesoratit si parakusht për një zhvillim të arsimit të lartë që ndryshëm. Dhe e bëm në trajtë një peticioni, ku me datën 30 gusht ja paraqitëm kryeministrit. Këto ishin kryesisht ato kërkesa 2019, por të retushuara disi duke parë situatën ekonomike, krizën ekonomike, apo ngjarjet situatën e ardhur nga lufta në Ukrainë, apo post-tërmeti, post-Covidi. Në këto prizëm u treguam të arsyeshme në një reduktim të atyre disa temave dhe futet disa çështje të tjera të cilat ishin lidhje me aktualitetin. Pika kryesore që është bërë ky peticion ndalet në... Pra, pika kryesore ndalet në trajtimin financiar të profesoratit, që me gjithë se duket si një selfish, si tu është që duket një pik që dishka materiale, apo jo? Ne konsiderojmë që nuk është një pik që ka të bëjë me anën materiale, thjesht anën materiale profesorat. Dhe ne theksojmë që trajtimi mirë i profesorat nuk ka të bëjë thjesht me trajtimin e mirë familje të tyre, apo mbajtën familje të tyre, por edhe me rezultatet të nëzonin, sëpse një profesor i cili nuk ka problem finansat, problem bjetese, a nuk ka nevojë të kalojë nga një universitet në universitet tjetër, të kalojë në punë dytë, punë tretë, që të mbajë familje. Edhe në këtë prizëm, ne kërkojmë që pikërisht profesorit përqendrohet në universitet, dhe që të përqendrohet në universitet do të ketë një pak dinjitoze që të mbajë atë dhe familjen e tij, edhe ta ketë mendjen te kërkimi shkencor. Dhe kjo ka qenë ajo, ai koncepti jon lidhe me këto kërkesa. Edhe mos të marrim domethënë si një diçka materiale që thjesht kërkojmë rritje rrogash apo jo. Po kërkojmë trajtim me dinjitet profesoratit që ai t'ja produkt maksimal edhe mësim dhënje, edhe në kërkim shkencor, në mënyrë që kjo të cilë impakt me njëherëshëm mbi rezultatet e studentëve. Mendoni që nëse do të ketë një rritje pagas, apo pra nëse kërkesa juaj do të meret parasysh nga qeveria, nuk do kemi më punonjës, pra pedagog që punojnë në disa universitete? Shikon, aty ekzisto një ligj. Sepse njeri u gjithmonë kërkon sa më shumë, asin nuk është iknaqër me lek. Do të kesh parasysh i gjë. Për shumë, Malizi, deri tani, ka pas deri në vitin e kaluar, deri në korrik, 1750 euro ka pas profesori, 1620 profesori asociuar, 1400 euro e ka pas doktori, dhe mbi 1000 euro të gjithë.
pra këto asistentët tonë. Po në Shqipëri? Dhe që fa ndodhë? Kjo para është shumëzuar me 65% dhe ka shku mbi 2000. E dyta tani në shtator. Në shtator, në bazë tetorës rezultare, e dyta është shumëzuar me 71.5% dhe ka kalu dhe kjo mbi 2000, pak më pak se profesorit, se me se duke ka qenë më ullë kjo, dhe e doktorit me 63.2%. Pra, Malizi ka kaq të lartë dhe prapë ka arritur për profesoratin. Pse? Pikërisht që profesorati mos ketë nevojë mbi ekzistencën e mjetesën. Dhe po të bëm një llogari, në Malizi është 50 euro ora mësimore për titullin profesor. 50 euro mësimore, 5 euro kanë tatim, sa ata vetëm 91% shumëzohet ajo rroga. Vetëm 9% kanë tatim atje, kurse këtu i ke bazën e tatimit 20 sa përqind, bashkë me atë shkon 35% barra tatimore. Por flas që janë në këto kushte, pa ashtu dhe Kosova, e kemi të gjithë, minimumi është 820 euro që e ka asistenti. Po, minimumi këtu në Shqipëri? Minimumi në Shqipëri e 595.000 vjetra, do më thënë 400 euro, 460 euro, 70 euro. Një pedagog? Një pedagog, është pedagog i cili sa po futet, pra i thuti, nxjerrë mesatarën 10 apo 9 se duhesh mesatarë të lartë, kesh edhe në titull apo në botim shkencor që të marim, edhe në fund i thutë dhe të paguj 495.000 euro. Pra 595.000 lekë merë personi i cili sa po fillon me titullin master shkencor, si zakonisht atë kanë ata. Dhe këtë situatë që i thonë 400 euro, është papranueshme për ne, edhe duam që të ndryshojë. Duam që të ndryshojë, kurse maksimumi merët 960.000 lekë vjetra që merë profesori, ai që ka 40 vjetë punë, mbi 40 vjetë punë. Pra imaginoje, unë kam 28 vjetë punë, marë 820.000 lekë, që kam 28 vjetë punë. Ndjerës në të institucion. Në këtë prizëm, doktori merë të 700 euro, të 750.000 lek, flasë 360, diska tje, 710. Pra edhe doktori pashtu. Edhe këshu që jemi në situatën që unë më themër situatë dramatike. Shiko, ishte në një intervjist para 3 ditësh në një nga televizion, pa përmendur, ishte një profesor Joni, që është në sindikat, edhe një profesor një kulodhë i Kosovës. Kur dëgjoja e shifrat e pagesës të Universitetit Shqiptar, ai tha, ju jeni për qartë, jeni për të mëshiruar dhe më këtë situatë tragike që jeni. Pra, dhe më thënë, është vërtet, vetëm ata se njerëzë kujtojnë se profesoratit paguat, sepse nuk i besohet njerëzë që profesoratit nuk paguat. Edhe nga kjo mos pagesë është kjo situatë që është këthyër unë stetin shkollët mesme. Zoti Susaj, në këtë situatë, pra ku pagat e pedagogve janë të ulta, a ka pasur munges të pedagogve? Këtu munges pedagogësh nuk ka, munges vendësh. Sepse për fatë keshë të shkelin të gjitha kriteret, e marrës njëzve në punë dhe sikur gjithë pedagogët me lanë punë nësot, nesër janë të zëvendësuar me pjesën e. Por pedagogë profesionista, sepse shkolla tona janë për të dhanë studentve profesionali. Profesione e me u dhanë studentve mundësi punësimi, në tregun e mërënshëm dhe të jashtën punës. Realisht, këtu nuk ka ashtë shumë profesionist sa me i pagua 800 euro titullin profesor doktor, edhe pastaj me i kërkua edhe me ba punë, sepse realisht me 800 euro nuk mund të ba punën asë edhe një profesor ashtu si që duhet ba. Dhe pastaj vjen problemi si që gjenja sot. Gjenja sot është universitetet më të reja në Europë, universitetet më të shkretura në Europë, e në rajonë. Për nga ona laboratorike, për nga ona punëve prodhuese, për nga ona e studentëve, braktisja me madhe shkollës, po ikin fëmijët, po bjen të pa në sikur po mbyllën degë, nuk po mbyllën degë se nuk i dënë Shqipëria, nuk po mbyllën degë se Shqiptarët nuk e duen arsimin, nuk po mbyllën degë se Shqiptarët nuk duen me i shkollua fëmijët e vetë në shkollat e në universitetet veda. Por po mbyllën degë gjdo ditë vetëm për shkak të politikave te për të gabura, po ju marrë një shramu. Thuhet edhe në fakt filloj kriza, u kam 3 vjetë, së më përveç se jam pedagog, jam gazetar prej 30 vjetës, edhe jam përdit në medjën e shkrua. Edhe thuhet për shramu pëmbyllën degët e mësusis. Po më thuj mu, cilë janë shkaj prind që e qëndjalin për mësus, ose vajzën, me qëllim që e herë ta majmë 5 vjetë për mësus, dhe pasaj kur të marrojmë 5 vjetë mësusi, do dalën e të presin dhe 5-6 vjetë tjera në për portalet, i doli si doli, e lagu se lagu. Atëherë në këtë situatë, a i thotë ma mirë, ose s'po shkollaj farë, ose po njësë në emigracion. Jam mësim ke fakulteti bujqësisë. Fakulteti bujqësisë, më thuj mua ti, e gjithë Shqipëria është totalisht jashtë shërbimit agronomik dhe veterinar. Sepse ka ardhë në sistemet moniste, vjen nga lartë gjithë shka, nësa në sistemet demokratike zhvillohet nga poshtë gjithë shka. Që do thotë,
në rastën sistemet demokratike, vihet në kontakt fermeri me agronomin ose blegtori me veterinerin, në sistemet moniste, ulzimet vin nga lart edhe ma djetë do në dhe me dronë, me umjel lopa me dronë, me ubon gjilpona me dronë, gjithra. Do më thamë, është një situatë e tilë, që edhe në universitetin ku jam simu, për shamu, nuk është se nuk kanë nevoj njësë, unë punoj edhe e shofë, gjithë ku ka nevoj për agronomin, agronom kërkun s'ka. Marojnë student me master dhe janë pa punë. Në një kohë që thotë, s'ko kemi agronom, po më i ke agronom, po ti nuk i punësën, se punësën militantët. Ti ke vra të gjithë elitën e mirëfil të fushave të ndryshme të zhvillimit të shoqërisë. Ti e ke lanë ekonominë kombëtare pa sy dhe pa tru, sepse ekspertizën më të mirë të Republikës Shqipërisë e kemi njënuar nga supervizioni, nga projektet, nga debati. Dhe çfar ke bën? Të gjitha projekte e bashkimit evropian, projekte buxhet shteti, ja u ke dhënë njerëzve pa merit, njerëz që janë totalisht jashtë profesionit, thot tjetri, profesor doktor dhe bën ligjin e verës. Pa i s'ka lidhje me verën, s'ka naj kurën, s'ka kultivua vresht, nësa ai që ka kultivua vreshtin, ka lëm pungre që ka kultivua vreshtin, dy të ruat me pre vreshtin, plot më rush. Pra, ashtë ban, dhe më thonë, si kur t'ishte shpallë një konkurs nërkomtar, me gjithë njerëzit me shkatru, ma keq nuk shkatruj se sa këshu. Apo rizikohet në fakt viti akademik, profesor, se këshu është paralajmëruar, edhe këshu është perceptuar pakën edhe tek njerëzit? Shiko, nuk rizikohet viti akademik. Në sensë, vitri akademik ka gjithësit 28 javë. Edhe unë mendoj që qeveria do të japë një përgjigje brenda 2 javësh. Nuk mendoj që do zgjasë më shumë se 2 javë çështja e protestave apo grevës. Kështu mendoj unë. Unë nëse nuk jep një përgjigje për 2 javë? Nëse nuk përgjigje, ne do vazhdojmë, natyrisht edhe besoj kryeministri nuk e ka interesin që të dëmtohet vitri akademik. Ne enka se kemi ndisur në fillim vitri akademik, pikërisht për këto arsye, mbas provimeve. Në mënyrë që mos kishim pengesë së parë studentët për provime, edhe së dyti, fillimi i vitit akademik ka mundësi të rikuperohet gjatë vitit, pra me të shtunën, në shtesë orën e diçka. Dhe e treta është kjo që gjatë javës së parë dhe javës së dytë, zakonisht java e parë është javë rikondicioni, në kuptimin e saj sa me një terrenin me studentë vitit parë, dhe mos njëfe me orarin, njëfe me grupet, me pra java e parë dhe e dytë zakonisht nuk është një javë epiqendër e rezultateve akademike. Nuk në përgjithësi është akomodime, pra çështja ansore, po pra natyrisht edhe mësimi është, ha, dhe mësimi është leksioni fillon që javën e parë, por ideja është që ka mundësi rikuperimi. Edhe ne si pedagogë kemi marrë iniciativën që nuk do i lënim studentëve asnjë mungesë sa i përket rikuperimit të njohurive që do vinë si rezultati i mungesës gjatë grevës. Pra është menduar edhe pra, nëse kemi menduar atë që studenti asnjë orë mos tum. Po flasim për grevë. Pa. Është paralajmëruar kur? Pra me datën 17. 17 tetor. 17 tetor. Pra deri aktualisht është në fuqi vendimi parë i sindikatës që me datën 17, nëse deri me datën 17 nuk ka një përgjigje të plotë apo një përgjigje të mbështetur mbi marrëveshje apo mbi VKM apo tradhë të tjera ligjore, ne nuk kemi asë lloj rrugë tjetër përveç se bojkotimin e fillimit të rrit akademik. Si e vetmja mënyrë për të gjetur, sepse në fund fundit një mënyrë të për me shkresë se kemi qukur minisë që 2019, 2020, 2021 në parlamentit, dhe pra gjithë to që përmendëm, i kemi bërë në, që do presim tjetër në. Dhe unë pash sot atë rektorën në Universitetit Mjekësis, se ta me 17 në dëfullem simu, në di që Mjekësia në është ashtë pak oligarkive. Ajë rektorën në është ashtë oligark për vete, por nuk janë oligark mjek të thjeshtë cilët japin mësim aty me nga 5.000 lekora apo 10.000 lekora të vjetra. Dhe mendoj që gjithë mjekët që janë profesorat, do të mështesin protestën, sepse ajo është një protestë e cila do t'japë rezultate qëndësishme që ose do të realizohen kërkesat e profesoratëve. Në këto protesta që keni bërë tani janë bashkuar? Janë bashkuar, ka pas përfaqësues, pa tjetër, ka pas përfaqësues nga Mjekësia, ka pas tujse nga gjitha universitetet e vendit. Me ne mungesë të universitetet që janë shumë larë, ka pas, e dakord, pa. Shiko, ajë mund thojë që vazhdo mësimi, nëse vazhdo naj, po duhet këtë parasysh zoti Gjata, profesorin, që në vitin 2019 më ka këtu përgjigje peticionit parë, sa dhe peticionit parë, atë shkesën e parë këmi ndërguar të rektorëve. Ka këtu përgjigje që ne nuk i kemi kapacitet për realizimin e këtyre kërkesave. Atëherë, nëse si ke ti kapacitet, si futesh mësim ti edhe i len realizimin e kërkesave pa u bo. Ai mund të hyjë mësim, por profesorati është e bindur që
ka të drejtë në kërkesat e veta, pra nuk janë kërkesa fare jo legjitime apo kërkesa tepruara, janë kërkesa serioze dhe në shifra minimale, indeks, janë indeksime, se përket pjesës materiale të pagesave, të rrogave, ato janë thjesht indeksime po ti mbledhësh, nuk mund ta quajmë bile kemi quajtur gabimisht ngritje pagë, është indeksim po ti mbledhën, po ta akumulojmë indekset e inflacionit që në vitin që nga viti 2004 që nuk ka pas ngritje cilësore, thjesht inflacionin mund të indeksojmë me këtë shtesë. Megjithatë, edhe pas dy rritjeve që mendojmë ne, që kemi propozuar dy rritje, keni parasysh, pas dy rritjeve rroga më e lartë do të jetë profesorët 1200 euro. Pas do jetë në hata profesorët do të ketë rrogën 1200 euro që është gjë normale, fare jo normale, por është gjë shumë e thjeshtë. Besoj që do drejtuesi joti që ke këtu në TV-klan, në TV, fal, sorry, Nora News, sorry, Nora News, nuk a drejtuesi nuk punon më pak se 1200 euro. Sot një punonjës i drejtorisë së transportit rrogor, specialist, pra punonjës mekanik, e ka 1.650.000 lekë rrogën. Është në Shqipëri apo jo? Se thotë mirë, nuk kemi këtu ose kemi atje. Edhe nuk po flas për erë kemi të ardhur. Ndërsa në universitetet publike rektori ka 1.500.000. Pra kuptoj çfarë absurditeti, një punonjës atje, studenti i mekanikës merr 1.600.000 sa filloi, kurse rektori merr 1.500.000, nuk po çam hanë rektorin, po ideja se në fundit po ato hierarkia pa vetë. Është pak edhe punën e tjetrit. Po shpa, jo po jo, shikoj. Po punë profesionale është ajo. Nuk ka punë profesionale më shumë se profesori që nxjerr. Po profesorët i kanë nxjerr ata. Nxjerr nivelin më të lartë e lodhin që ka. S'ka kuptim të thoshti. Po s'vlerësohet profesori. Angela Merkel u tha arkitektëve, unë mos prisni t'ua bëj rrogën më të lartë se pedagogëve, se ju nga pedagogë keni dalë. A shikon? Na duam njerëz me logjik. Kjo është profesor në emër Shqipëri. Ne kuptoj, po Shqipëri po jemi. Profesorat, shikon. Ti jap një argument, jap një argument. Në Itali, mësuesi e ka 1500 euro rrogën bazë. Pse ka dhe shtesa këtu atë element tjerë? Ndërsa profesori ka 4200. Po këtu pra, ka shtesa. Do të thonë është herë 3, është pra, është ka në mundësi profesorët të pedagogët. Ja, t'i japun një argument. 2%. Mund të ketë gjithë universitetet mund të angazhohet ata që bëjnë fresk qeverive, që rrinë pas ministrave. Që mund të fitojnë një projekt. Edhe morin një projekt, morin benefitin dhe këta nuk kanë arsye, morën protestë. Këta zvin protest, këta bëllë në shumë rast të bëhen edhe greu thyrës, sepse janë detyruar, këta firmosin 5-6 vena, morën 20-50-60.000 euro në vitë, nërsa i profesor mërë 10.000 euro, unë nuk ja dalë, se nuk ja dalë me rogën që marë, nërsa i ja delë shumë mirë, sa i firmos mërë 5-6 herë morë shumë se unë, por problemi është se kjo shumis nuk bëna as 2% të profesoriat në Shqipëri. Dhe kjo problemi se këta kanë 25 vjetë që qarkullohen, i këndë baba e vjen djali, i këndë doja e vjen njipi e djali ma i djotë se baba, e njipi ma i dobë se sa doja. Dhe bie menagjmenti, fillon korupcioni, fillon nepotizmi dhe pasaj pedagogë gjenë harrese, gjenë këtë situatë. Dhe pasaj shkon aksi aty ku nuk duhet me shku kur, në aspektin moral, filozofia thot e para është morali, që bëhet pedagogu grevëthyës. Ndërsa, po të shtoj këtu, më falë profesor, nëse mund shtoj, në diçka, nëse mundëm. Pra, letë nisim edhe nga këto shteset ansore, letë themi projektet. Asistenti, që merë sot 595.000 lekë, pra 470 euro, asistenti, ai nuk mund bëj projekte, sepse do të kesh titull që të bësh projekte. Pra nuk ke shansë që të fitosh një projekt evropian, po i projekt qoftë edhe qeveritar, po s'pa të lidhim profesor ose profesor asociuar, është hierarkia e tillë. Dhe domethënë ti do presësh asistentin t'ia nesh 500.000 lekë deri sot 30 vjet që të bëhet profesor, që aty të shtohet rroga. Kuptohet çfarë mentaliteti edhe të kritikojmë. Prandaj ne duam që rroga të jetë një kusht bazë dhe një tjetë një bazament i fort për jetesë. Pastaj, nëse ka shtesa, se rezultati aftësive gjithë së cilit që ka të bëjë me projekte e tjera tjerë, ato sigurisht që janë shtesa cilët janë... Edhe për të asë qarë pak, ku flasim për grevë, do tjetë një grevë disa orëshe, grevë 24 orëshe, do zjasë... Ne synojmë grevë pa... Urojmë të mos shkojmë. Ne synojmë mos ketë grevë, mos ketë grevë. Ne synojmë që ditën e hënë tjetë një përgjigje gjatë sa javë, në që ditë në hënë të jemi gëzushëm bashkë me studentët mos prishim atë festën e fillimit të vitit akademik. Por studentët do të na kuptojnë që ne duam vërtet që atyre mos u prishet festa e fillimit të vitit akademik, e fillimit, por duhet dinë që pa një trajtim dinjitoz të pedagogëve të tyre nuk do të kenë as ata një trajtim dinjitoz në mësim zonje. Edhe një diplomë dinjitoze. Dhe këtu ata është shkak pasojë kjo lidhje, kështu që mendojmë që ata do na mirëkuptojnë edhe bashkë me prindrit e tyre, por edhe qytetarët.
Qartë. Gevjo të kërkoj ndjesë se për shkak se profesor Kovaçi do t'i duhet pas pak të largohet nga studio, kështu që më duhet që ta mbaja sa më tepër me pyetje që të paktën ti izauronin pyetjet që kishim ndaj ti. Edhe studentët në fakt kanë kërkuar kompensim, le të themi 100 euro dhe është referuar këtu Kosovës. Është referuar Kosova sepse Kosova deri më tani ka bërë 2 paketa asistence për shtresa në nevoj, për punëtorët administratës e tjerë, kundër të tjera përfshin edhe studentët. I kanë ndihmuar në muajin maj të këtij viti me 100 euro, i kanë ndihmuar edhe tani në tetor me 100 euro të tjera në momentin që ata fillojnë pra universitetin. Të njëjtën gjë nuk e kemi në Shqipëri dhe kjo normalisht neve si student na ngre pa kënaqësi shumë të mëdha. Dhe jemi në kërkim të vazhdueshëm që t'jepet kjo asistencë që është shumë modeste normalisht, por që të pak të ndihmon në ca shpenzime bazë që ka gjithë secili kur vjen nga një qytet tjetër dhe vendosen në Tiranë si student. Minimalisht lan ka parin e qeras, më kupton, por është një shpenzim që ty të hiqet nga ajo mbështetje. Nga ana tjetër, protesta e pedagogëve është një protestë e cila është legjitime, është një protestë e cila kërkon që institucionet e arsimit lartë të mbështeten në mënyrën e dur, sepse institucioni arsimit lartë duhet ishte djepi i shkencës, duhet nga këto universitetet duhet të dilnin projekte dinjitoze, duhet të dilnin risi, inovacione etj. Etj. Gjë që nuk ndodh fatkeqësisht në vendin tonë. Mjafton të citoj dhe t'ju them se sa kanë shpenzuar 6 universitete publike në vitin akademik 2020-2021 në qytetin e Tiranës, por edhe jashtë qytetit të Tiranës, pra Universiteti Aleksandër Mojsiu, Aleksandër Gjuvani pra në Elbasan, Politekniku këtu, Universiteti Tiranës kanë shpenzuar vetëm 17.000 euro për kërkim shkencor në një vit akademik. Gjë që është një shumë zhgënjyese, në po të themi gjën më të vogël që është kjo shumë, dhe është nga ana tjetër një shumë që tregon se sa shumë ose se sa pak në këtë rast investohet për kërkimin shkencor dhe për avancimin e shkencës në vendin tonë. Ndër të tjera jemi tek vendet e fundit në Ballkanin Perëndimor për sa i përket kërkimit shkencor dhe investimeve që ne marrim në këtë aspekt. Kështu që dhe kjo është për t'u shqetësuar. Po nga ana tjetër ka 2 pika protesta e pedagogëve. E para është a është kjo protestë e drejtë dhe e dyta është a ka mundësi shteti për ta suportuar këtë protestë. A është e drejtë? Nuk do mend që është, se profesorët e thanë dhe vetë se sa ishin rrogat në rajon. Ka pasur një rritje 7%. Nuk ju mjaftoj. Pak naqë. 12.5% është inflacioni. Real. Real mund tjetë më tepër, po real i logaritur është 12.5%. Ta e 7% të logaritur. Do ndalimi pas pak të këto deklaratat. Çështja është që pedagogët dhe studentët janë si një shtëpi në pjesën e arsimit lartë. Pa njërën nuk funksionon tjetra dhe pa tjetrën s'funksionon e tjetra. Kështu që duhet investim për të dyja palët dhe studentët sot janë të dyzuar në mbështetjen e protestës, se normalisht kanë aspektin ekonomik se kanë paguajtur shtëpitë me qira. Nga ana tjetër përballen me pedagogët që le të themi të drejtën nuk i kanë mbështetur në masë studentët gjatë protestës që ata zhvilluan. Dhe nga ana tjetër kjo rritje rroge atribuohet edhe me perceptimin se në raste të shumta pedagogët kanë treguar që janë përfshirë në korrupsion për dhënien e notave. Kështu që edhe këtu ka një mungesë që e çon më pas edhe dyzimin e grupeve studentore. Disa e mbështesin, disa nuk e mbështesin, po që unë jam totalisht për ta mbështetur nismën dhe i bëj thirrje gjithë studentëve që të jenë në datën 17, jo si student që do shkojnë ditën e parë të shkollës, po si protestues. Si student, si aktivist i qendrës qytetare, të njëjtin qendrim si studenti ke besoj? Jo, kam të njëjtin qendrim sepse nuk do shumë mend për ta kuptuar që këtu kemi të bëjmë me një situatë që vërtet kërkon dorë dhe vërtet kërkon investim. Mjafton të shikojmë rajonin, të shikojmë Kosovën, domethënë nuk ka nevojë të shkojmë më tej në të gjitha aspektet, jo vetëm në aspektin e rrogës pedagogëve, në aspektin e mbështetjes që ofrojnë për studentët. Në aspektin që 200 euro kanë dhënë deri tani, po themi asistencë, në aspektin që atje konvikti kushton shumë më pak se këtu, kanë ushqim në mensa me 0.3 euro vakti. Janë gjitha gjëra që ndihmojnë në jetën studentore dhe ndihmojnë një student që të jetë i përkushtuar në shkollë dhe të jetë studenti që do duhet të jetë për të ardhmen e tij dhe për avancimin e vendit në funditës. Pra studentët të paktën qendrës qytetare do t'i bashkohen grevës së pedagogëve gjithmonë nëse
nuk do kemi një reagim. Pa tjetër që do i bashkohemi dhe, si që thash, i bëj thirrje edhe studentve të tjerë që atë ditë të jenë për veten e tyre në radhëpar dhe për kërkesat tona si student. Pastaj për pedagogët, se normal, me rritjen e rrogës edhe për edhe këtu rritet e cilësia që pedagogët do japin në mësimdhënje. Që edhe studentët do përfitojnë në këtë aspekt. Shrek si prok. Po flisnim për rritjen 7%. Ajo, pra, nuk kam nërmend të përmend në rritjen 7%, sepse është qesharake të përmendesh. Ajo mirë që është rritje, por që rrëtë grasimi jo me kërkesat tona, por nuk ndryshon asgjë. A nuk ndryshon asgjë, është një rritje që nuk plotëson asgjë jetike. Në këtë prizë, ne flasim për një rikonceptim të pozicionimit të financimit të arsimit lartë. A nuk flasim për një rritje 5%, 7%, të janë rritje që... Po t'ishin bëtë gjdo vit, po, d'akord, po nuk janë bëtë si herë dhe i vetëmi 7%. Pra, në këtë prizëm, kjo 7% do kishtë vlerë, po t'ishin po një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë, dhe sot nuk ishim këtu me kërku 50%. Ndaj 7%, i bjen 7 herë nga 7%, ishte bëtë 50%, po t'i e ke bëtë 0 7 herë, 7 vite, edhe të thotë që në kërkojmë 50 njëherësh. Pra, ti thjesht ke majtë interesat. Se normalisht, do vitë do të kishe indeksu inflacionin, edhe kishe bo një rritë 2%, 3% shtesë përveç inflacionin. Se këshu shkon zhvillimi. Se ti po thu pështohet GDP-a, për disa po thu pështohet GDP-a, dhe thotë dhe rogët të shkojnë paralel me GDP-in, përveç indeksimit të inflacionin. Se inflacioni është problem ekonomik për qytetarët, kurse për qeverinë është fitim. Sepse qeveria punon me çmimet, taton çmimet që janë treg. A i taton naftën që është sot, jo naftën që ka qenë para 5 vitesh. Në këtë prizëm, unë them që nuk ka rrugë tjetër përveç se mbështetja këtyre kërkesave dhe sindikate për fat profesor, përfaqësuesi që dhe studentarë, si studente, përmendi që grevën student 2018, sindikata me datën 7/10/2018, ka bërë deklaratë në mbështetje studentëve. Unë mund të japa aty, kemi deklaratën që është botuar media, është aty në... Ndërsa këtu, ke dy persona, profesori në Kamsk, ka një mbështetje kryesore, me fat që të gjithë drejtues të aktual sindikatës, kryesisht ka një mbështetje të qëndrueshme për të studentët si një nevojë për ndryshim radikal në sistemin arsimit të lartë. Mirë po, si tu është edhe kërkesën ngelën rrugës, në një u plotësua në një pjesërisht, pastaj fillon politika, pastaj fillon nënvlerësimi edhe këtu, prap kemi pasur bërë një pak për universitetin që pati disa pika, pra, për shembull, janë një nga pikat ka qenë që të vendoset, u vendos që të ngrihet i grup pune, që studentët, meqense studentët kërkuan cilësi në libra, në literaturë, u vendos që të merren titujt më të mirë ndërkombëtar, kuptimin të propozohen nga departamentet, kush janë dy titujt për shembull për matematik, për inxhinierit, kush janë për këtë, dhe i kanë propozuar departamentet dhe ja kanë çuar Ministrisë së Arsimit. Ministria e Arsimit përmendi që do ta bëjmë një rezultat, një rezultat që të përkthem librat më të mirë, sot ku është kjo, e anulluan. Aty ka bëj fjalë për 10 milionë eurosh literaturë, edhe këtu, edhe ai njëri mes rrugës. Se normalisht sot do të kishin të paktën në masën 70%, përveç literaturës që është për të shkencat e kombëtare, le të themi që nuk fund nuk mund të marrësh jashtë, por gjithë literatura tjetër, mund të merresh literaturë serioze me bazë në Harvard, me bazë në universitetet më të mira të botës, edhe do ishte një bazë vlefshme edhe për studentët. Që as mos diskutohet nëse pas nesër, jo libra cilësor, jo cilësor. Aja është baza, për shumë unë jam profesor matematikë, unë punoj me stuartësim, që aja përdorët në disa universitetet më të mjatë bodës, edhe unë përdorë për studentët e mje. Mund t'ja preferencë dhe atë që është, po e kam fut në referencë të kurikulës. A është dhe libri që është libri i profesor Malitës, ka qenë libri i mirë në përgjësi, por kemi futur edhe avancime pikërisht të lidur me këtë që po themi. Qeveria mori për sipër e lanë mes, nuk ka përkthyer as i libër. Bile ne thamë që përkthimet mos bëhen të, se da të kthejt në biznes pastaj, kjo është qesharak pastaj, përkthimet pra jepe fondin, ta përkthej departamenti, sepse duhet ta përkthej ai fushës. Nuk mund përkthej një profesor anglishtë që ke caktuar ti atje në ministri, apo në shtëpi botuese, se bëhemi qesharak pastaj si këto libra të shkollës mesme që janë bërë pa kuptushëm fare në kuptim për nxënësit. Por duhet të përkthehet në departament, caktohet komisioni, dy libra, kaq është fondi, të përkthehet, të sistemohet dhe të botohet më njëherë. Edhe studentët kanë një libër të hajrit. Kjo është edhe, kështu që e lidhim edhe me këtë që ne patjetër që duhet të kombinojmë me studentët që ata të kenë mundësi të avancojnë në rezultatet e tyre. Pra të lehtësojmë fund punën e tyre. Dhe një të fundit pik, duhet të them, një nga arsyet pse ne kërkojmë ndryshimin e statusit financiar, trajtim financiar profesoratit, është se sot mësimdhënia dhe mësimdhënja është akoma arkaike. Studenti i shpjegohet gjatë gjithë vitit dhe pyetet vetëm një herë në fund vitit.
Kjo situatë ka sjell që shumë student ngelin edhe para syve, dikush nuk mëson, po dikush edhe vetë sistemi nuk e ndihmon. Ne duhet kemi një sistem që ai të pyetë gjatë vitit me kujtse, me detyra shtëpie, me detyra klasë, në mënyrë që të marrë ca pikë të akumuluara. Por që të ndodh kjo, unë që të korrigjoj çdo javë studentët që kam 100-200 veta. Të korrigjoj çdo javë, nuk mund të korrigjoj me këtë rrobë. Se unë do shkoj të merrem me punë tjetër që të mbaj familjen time. Prandaj, ne duhet të trajtohet në mënyrë suplimentare profesorati, që të ndryshojmë edhe mentalitetin e mësim nxënjes dhe të asaj të kontrollit ditëve për studentët, që studentët vërtet mos vuajnë nga kushtet aktuale të mbetjes mas apo dobësive për arsye edhe të mënyrës se si kontrollohen njohurit. Dhe jemi për një ndryshim thelbësor edhe në këtë drejtim. Por kjo pa mbështetje financiare nuk bëhet dot. Profesor, ka pasur intimidime të pedagogëve për të mos marrë pjesë në protestën e sotme? Ka pasur, ka, edhe do të ketë. Për arsye se ne që ditën e parë, sot, edhe sa kohë që të vazhdojmë me këtë protestë dhe në gjitha protestat e tjera, kemi pas, kemi edhe kemi një parim bazë. Në protestën tonë, bujrëm, letë vinë ata që kanë nevojë ekonomike, që jetojnë vetëm me lekun e tyre, ata që spari, s'dyti ata që kanë faqen e bardhë dhe s'treti ata që kanë duart e pastra. E nuk i kanë përlyer duart as në korrupsion. Tu i vjedh parat e laboratorëve të universiteteve, tu i vjedh parat e investimeve, apo tu i vjedh studentët dhe e kanë zhytur universitetin në një gjendje të thellë, përkeq, dhe letë unë çuditëm se nuk kanë sy dhe veshme në gjuhë, ose më ardhe me e pasë, cila është situata, e çfarë mund t'i thuash cilat, si mund përgatitish profesionist në kushtet që i kanë zhytur universitetet, e me këtë financim që u bënë universiteteve, dhe me këto paga minimale që kemi ne. Mirë po tani, kjo pjesa që është e privilegjuar në projekte, në fonde, në investime, në borde administrimi, pikrisht është kjo pjesë që për nga profesionalizmi dhe aftësit nuk janë asa gjysme e tjetre e profesorve, është kjo pjesë e cila thujën protese, këta në grevë thujës, se këta s'kanë nevojë. Një njeri që mërë 5-6.000 euro në mujtë të lidhura me universitetin, kjo s'ka nevojë më arën protest. Dhe unë e mirë kuptoj, edhe nuk jam punër pasurisë, unë thamo zëtë shtoja, bënja 20-60. Problemi është që kënd nuk duhet të thuj grevën e pedagogëve dhe ashtë më të ebër, bje telefoni, SMS, natën, ditën. Nuk ne shkojnë këtë punë, jemi profesor, nuk shkojnë asë për mësusit e shkollës fillore, asë për mësusit e shkollave të mesme. Ky intimidim, mbjellja frikës, në filozofi thuhet, frika shkatron cilësinë e jetës. Ne frikën, shantazhin, e kemi nga komunizmi, kjo ne vjen në reminiscencë e komunizmit, edhe në komunizm për fatëzi, se na kemë pas komunizm anadolak, ja europian. Edhe në komunizm ne ka ardhë nga mesjeta otomane. Dhe ky dreq maraku për me i shantazhu njërët, me anëzi jetën këtu, se ky është edhe problemi se po ikin fëmit jashtë, erinja jashtë. U është nëzi jetëa fëmive, u anëzi jetë arinisë. Del tjetëri vetëm me i morë 5.000 lekë në këthes për një rrypive 50.000 lekë. Ska halë një e ligjitaj. A i ka halë se mërë 10%, mërë 5.000 lekë një fund gjepë. Pa ati janë zi jetën, ata e fyja, ata e marakosë, a e dhe pa puna. Pra, janë disa gjera që intimidim ka pas, ka e do të ketë, por urojmë që tullet doza intimidimit dhe numri njerëzve që intimidojnë, shantazhojnë, e banë ngrëvëthyës të jetë sa më i pak. Ta kuptojnë, ne s'po luftojmë për veten tonë, ne po luftojmë për një të mirë përgjithshme, ne thellë po luftojmë për ekzistencën e kombit të shtetit shqiptar. Me 28 e 29 nënor, unë i këmpo fesa e nënorit 2021 në Londër. Dhe më tha një student, nuk po ja tha emrin, joni më tha, ka ikë nga viti dytë, ka rënë përgjysë, profesor, brezi juaj në la pa komb e pa shtet. Sepse ullëm kokën e nuk reaguam. Me gjitha të profesor, nëse mund të mbyllim me qësë dojmë. Ta mbyllim? Ta mbyllim sepse edhe në kohën e Mrojgjës, pra në verë ishtë diktatorëve, ndodhi si ndodhi me Mehmetsheun, me aji, Mehmetsheu vrave vetëm parasurit një profesorit, familjes një profesorit famshëm, apo jo? Profesor Turdiu. Turdiu. Ishte profesor i matematikës të Universitetit Politeknik, kolegioni, i e tyre, kolegjet mi, më të vjetër, dhe Enver Hoxha tha, pra me gjithë se vrave vetëm Mehmetsheu, apo jo, si rëtate kësaj situate, tha me gjitha të tha, kam gjuhë fjalë të mira për profesor Turdiu. Dhe profesorët e diu nuk i ndodhe asi gjo, e kishte rogën saj zëndës minister. Dhe ne kërkojmë sot, t'i themi kryeministit Rama, që dërgoj nivelin e pagave,
pozicionit si nivel, në hierarkinë e pagave, ku ka lënë komunizmi? Për ku ke pastin 89? Kaq, profesoratit ketë nivelin e zëvëtsministrit. Qojnë të nivel edhe jenë regullë. Ta nis pak me ju, duke qenë se jeni eftuar a ere e kësaj bisede, sa i duhet një studente për të shpenzuar gjatë një muaj? Nëse marrim me tarifat dhe me shpenzimet e vjetshme, pa përfshirjen e çmimeve të këtij viti, diku tek minimalisht 300 euro. Nëse marrim dhe rritjet e çmimeve që janë bërë dhe që pritën vazhdimësi gjatë këtij viti, sepse më sa kam dieni po organizon dhe disa protesta në përrethe për rritjen vazhdimësinë e rritjeve së naftës dhe çmimeve, mund shkoj diku te 400-450 euro muaj për një student. Po flasim këtu vetëm për ushqimet apo i ushqime, ke përfshirë të gjitha? Transport, pa përfshirë pjesën e shpenzimeve akademike, libra, fotokopje, projekte, detyra kursi që kërkon vazhdimisht. Jo një shtëpi, pra vetëm një shtëpi tënde, pra shtëpinë do ta ndani, po flasim. Normalisht. Flasim për një qira që ndahet dhe që qiraja mesatare ose minimale, po themi, është 200-250 euro tani në Tiranë. Kështu që me fat thjeshta gjesh 200 se. Nuk ka shtëpia me 200. Po janë është realisht shumë shtrenjt. Po si ja bën një studente që nuk ka kaq shumë, pra nuk ka të ardhurë nga këtu. Detyrohen të punojnë ose të sakrifikojnë thonjë disa orë mësimi për të punuar, madje për kur doli lajmërimi nga ministra që dhe leksionet do bëhen me marrje mungesash, pati goxha reagime tashmë nga vetë studentët për shkak se ato pak orë leksioni që ofrohen dhe janë opsionale pjesëmarrja e studentit, ato shfrytëzohen për të punuar apo për të fituar diçka plus në mënyrë që mos i bëhen barr totalisht familjes. Dhe familja vet nuk është se mund ta përballoj, mund mos e quaj barr, por prapse prap nuk është të përballosh me 400 euro apo 450 euro, po themi, me shpenzimet bëjmë një parashikim minimalisht, më thënë, për këtë vit akademik, nuk mund t'i përballoj për një tek person, ndërkohë që në familje mund të jenë 2 apo 3 fëmijë. Mendoni që asistenca prej 100 euro është pra që keni kërkuar si ndihmës nga qeveria, do të jepte zgjidhje në një farë mënyre? Deri diku po, ta sqarojmë që ajo asistenca nuk do jetë përmuajshme, le të themi janë 100 euro shi përmuajshëm, është vetëm për studentët e ekselencës, deri diku është e merituar. Që dhe ata nuk po e marrin gjithë sepse ka problematika tjera, por për këtë duhet diskutuar në temë vete. Ideja është që ajo 100 euro që do kërkohet vetëm në fillim viti apo le të themi edhe në fillimin e sezonit tjetër, flasim nga pranvera. Në këtë mënyrë të paktën studentët mund të përfshijnë disa shpenzime, le të themi fillimin e vitit akademik, blerjen e librave, mbulimin e disa fotokopjave apo marrjes leksioneve dhe le të themi një pjesë qiraje, një përqindje fare të vogël mund të mbulohej. Gevion, nëse kjo kërkesë pra nuk merret parasysh, çfarë cili do jetë hapi radhës që do bëjnë studentët? Në fakt është një kërkesë që duhet merret parasysh, duke qenë se bëhet edhe në shtete të tjera të rajonit dhe është bërë në fakt si në Kosovë, si në Serbi. Vetëm ne jemi të veçantë edhe nuk e bëjmë, po patjetër që ne kemi reaguar dhe do vazhdojmë të reagojmë. Unë e thash që studentët duhet bashkohen në 17 tetor për të protestuar për të drejtat e tyre dhe për këtë pikë që është kaq e rëndësishme, domethënë, sepse ja një shembull, ti po ndërton te kryeministria një instalacion që kushton 3-4 milion euro. Po çon në hapësirë satelit që kushtojnë disa milion euro tjera. Do të thënë, më duket shumë absurde që kur ti bën gjithë këto gjëra që konsiderohen luks ose koncertet e shumta që bëjnë Tiranë me artistë që marrin që kanë shumë e shumë harxhime, që patjetër leti bëjnë se në fund ditës dhe ne si student, po, dhe ne si student duam që edhe targetohemi se jemi të rinj dhe normalisht që do i bëjmë gjitha këto, po kur shej që investohet në këto lloj gjëra që janë qefi dhe ti kur lë njerëzit që vërtet janë në nevojë pa i asistuar, pa i ndihmuar, atëherë normalisht që këtu ka diçka që nuk shkon. Kështu që si thirrje unë personalisht do bëja që në 17 tetor të bëheshin bashkë një grupim dhe studentët dhe pedagogët dhe të protestonte secili për të drejtat e tyre dhe secili në fakt bashkë, se në fund ditës janë një, si është thash, një shtëpi dhe secili ka ato kërkesat e tij, mirë po janë kërkesa legjitime që duhet plotësohen dhe që janë shumë të rëndësishme për si për një palë si për palën tjetër. Profesor Susaj, si shikoni bashkëpunimin pedagog-student? Shohim që po ju mbështesin edhe në nismën tuaj. Tani me studenti është realisht qendra ose zemra e çdo universiteti. Të gjithë jemi të punësuar me studentët. Po nuk ke student, s'ke universitet, s'ke pedagog. Studenti shqiptar
është studenti më i keq trajtuar jo në rajon, po edhe në Evropë. Studenti shqiptar, problemi jam me full troç. Po, troç. Jo me rre. Problemi është, si thot Dostojevski, reagoni, sepse nga heshtja linin përbindësha. Edhe pikërisht kemi janë këtë situatë përbindëshash nga heshtja, jo si lush. Unë për ditë jam media këtë punë këmë bo. Këmë reagu nga gjithë kryeministrave, nga gjithë drejtuesve, nga gjithë ministrave, sepse kam kuptuar se punojnë keq. Dhe shof, këmë pa në grevë në protestën e 2018, grevë protestën studentore. Nuk i këmë lanë deri ditë në fundit, 20 ditë këmë nai me ta. Se kisha e fëmijën tim këtu në shkollë. Se kishë marru shkollën, djali im ka studiuar në universitete publike, unë kam me pagën e ullë, s'kam pas mundësi me që djali me studiuar. As në Amerikë, as në Gjermani, sepse këtu gjithë drejtuosit e institucionet e të arsimit publike kanë fëmijët i studiojnë, i arsimojnë në universitete uja. Dhe unë nuk kuptoj se si ja dalin, sepse mua nuk më delë. Ta që kjo e problem tjetër. Po pas taj të regohen shumë panie shumë laj studentëve. Dhe realisht, shoqëria shqiptare, Universitetet e Shqipërisë, Ministria e Arsimit, duhet të majnë një qëndrim komplet tjetër ndaj rinis studentore. Dhe në rallë pa rinia studentore duhet bëhet e vetëdijshme për me marrë fatet e vetë andorë. Unë nuk kam çaju thëmë studentve. Unë ndaj se nuk jam fajtor. Unë jam kam vujtë shumë 4 vjetë, vetëm se mështeta protestë një studentve. Edhe gjithë ata student, pjesa me madhe studentve që i prinë protestë studentore janë masakruës, sa marron shkollë, nësë si ka marrë kërën punë, tanë janë dytyruë me ikë. Edhe ata që ishën student të shkëllqyër, i uvun 5-a, 6-a, i debuën nga Shqipëria, nuk i lanë asë më upunësu e kërkun. Por duhet kuptojnë një gjallë, studentin Shqipëri qashtë, ashtë i vjedhur, ashtë i mashtruar, e ashtë i nepërkamun, i marginalizuar. Edhe një përfaqësues studentesh që duhet ta kenë në senat, nuk e kanë atë që e votojnë studentet edhe ai më mirë, por shkon tarafi i drejtuesve. Do me thonë, këta njerëz, përveç se kanë plot pushtet, e pushtet sa të donë kratë, sa të zonë kratë në universitete, e në ministrija e tira, donë me kapë edhe senatin, vendin e studentit. Tjetër, fletë studenti, shko studenti, me u drejtua profesori. Profesori nuk e pretë, nuk e përcjellë si fëmijën e vetë, nuk i trajtojnë si fëmijën e vetë, i trajtojnë pa dhimbje. Qeveria, çfarë lloj, unë marrë si shemë në Kosovën, dhe i përshëndes gjithë Kosovarët, se dhe vetë jam Gjakovarë, si origjinë, jam Malësia Gjakovës. Por, problemi është se në Kosovë dhanë 100 euro për studentë. Pse se jepë studentit shqiptarë? Pse për studentat shqiptarë ngrihen protesta? Pse në nxjerrin e profesorëve në protesta kur e dinë se jemi universitetet më të keq paguara e më të keq trajtuara në rajon dhe në Evropë? Pse nuk ke egon që me ndryshua menaxhmentin dhe me na bë si universitetet e Kosovës? Minimumi si universitetet e Kosovës. Pse se vesë student shqiptarë minimumi në nivelin e studentve të Prishtinës? Atëherë çfarë ndodh? Duke marginalizuar studentin, pse janë të keq të vjedhur? Janë të vjedhur studentës, përse studentë shqiptarë marro 5 vjetë e kur delë mas 5 vjetë është delë po profesion. Sepse janë prishë edhe kurikulat e programën mësimore, sepse duke mas i ba kurikulat e programën mësimore për studentat, për duke i ba për tarafin, për gruan, për shokun, për vladën, për mesën, për mbesën, për tjetën, tjetën, dhe pasaj shkojnë në universitet, vendin morja dhe bëhen 10 vetë, 12 vetë, 8 vetë një shpije. Dhe vinë punë e zjedhje, u banë zjedhje në universitetet, cilat zjedhje? Zjedhje për tre familje me të asilë universitet, 25 vjetë shumë, ne kërkojmë merit në universitetet. Ne kërkojmë merit dhe profesionist. Unë ja planë në vreshtaris, studenti im duhet ditë me mjëllë vreshta, me krasik vreshta, me vjëllë vreshta, me ba punë në vetë. Aje inxinerin mekanike, duhet ditë me hapë motorin, me mërthujo motorin në makinës. Ne kërkojmë profesione. Edhe pas taj delë me 5 vjetë punë studenti, dhe shkon atje në Angli, ku kuj shofë vazhdimisht, në vetë Europës, edhe nuk jam të zëtë më përbalë me tregun e punës. Pse? Sepse, pas taj vim këtë tjedra, prishja e programave të punësimit. Unë byllën universitetet, po ikri një, po mërë zëtëri, ka me ikri një, se ke shkatrua meritën, meritokracit në administratë. Ti, në vend si me punësua një agronom, me diplom të shkos lartë, shkom punësua një mësuës muzike. Qëfar do mësuës i muzikës në Ministrinë e Bujqësisë? Qëfar do oficeri këmsoris në Ministrinë e Bujqësisë?
e bile i patën bën dhe drejtora. Çfarë do mjeku drejtori pyjeve, që e patën bën e herë e një kohë. Pra, ky është problem. Ne kemi shumë probleme. Por ju student, jo vetëm profesor të Universitetit të Shqipërisë, të gjithë duhet rrinë kokë ulur. E në rallë parë prindrit tuaj, sepse nuk ju mbështet 2018-ën dhe e skandalizuan Shqipërinë që nuk ju mbështet ajo protestë studentore, edhe vetëm me dhënë armën e shtetit e të Shqipërisë në duart tuaja, sepse studenti i Shqipërisë nuk e ka hangër çorbën e lugës, atë lugën e çorbës prishur të komunizmit që këta e vjellin gjithë jetën. Studenti i Shqipërisë nuk është shpirt i deformuar nga komunizmi as nga otomanizmi. Studenti i Shqipërisë është njëri i lirë e që e donë shtetin e ti e vendin e ti. Dhe ma drejtoj me 28 nëndorë të 2021. Një student që e kishtë e lënë vitin shkollor në vitin e dytë. Më tha, profesor dha, brezi ju e në la pa shtet dhe pa padle. Dhe e vërteta është se prindri tuaj, duke qenë sus, duke u trem për një rogë, duke u varfru deri në atë 100 euro, 150 euro, 150 euro, ne kaluan 25 vjetë nga njeri despot këtë jetër dhe shteti vynë nuk ungrit në lartësi e duar. Por unë si profesor, çdo studentin në Republikën e Shqipërisë, i uroj fatë e marësi të reagojnë, është dita e juj, nuk është dita e ne 60 vjeqarve, dhe ata që thyën e sabotuan protestën të uj, qofshin pedagog, qofshin student, leta majnë turpin për gjithë jetë. Jam krenar si kur të ngejlëm mëj varfri kësaj bote, që e kam shtetë deri ditë në fund protestën të uj, e do të amshtesë. Kam shkuar libra, kam shkuar gazeta, e do vazhdoj gjithë kohën që sepse ajo që protestë me faqet barë. Edhe protestë e pedagogve, a protestë me faqet barë. Ne nuk kemi thirën protestë dhe nuk duhet me narë kërkushën protestë që është faqezi e i korruptuam. Këta jo. Faqe bardhit, durët e pastra, njerëzit që respektojnë studentet, njerëzit që respektojnë nevojat kombëtare, njerëzit që respektojnë qeshën kombëtare, letë në vinë protestë në bashkohën e ju Në fakt, dua ta duart rokas gjithë gjërat që tha profesori, sepse ka shumë të drejtë, dhe në fakt, arsyeja pse një pjesë e studentëve nuk e mbështet këtë protest, pa shka se e kuptojnë realitetin, sepse normalisht një rrogë 700 euro për një person që ka gjithë jetën shkollë, që ka doktoratur, është profesor, nuk ja vlen asa diskutojmë se dihet që është shumë pak. Po arsyeja pse nuk e mbështes janë pikërisht gjërat që tha profesori, që ka shumë të drejtë këtë aspekt. Në fakt, profesor nuk doja ato të ndërprisja, sepse ato që ka that ishin vërtet shumë breslënse, dhe ishin vërtet... Janë realiteti, jashtë thonë pëse folë shumë. Realiteti hidro. Unë realiteti. Unë jetojnë Shqipëri, gjithë administratë e shtetit shqiptarë... Ka shumë persona profesor që i din këtë gjëra, i din këtë gjëra, por nuk janë pavarur. Nuk mund të esmë. Unë jam gazetar, jam njëri i punës krau dhe i punës menjes, gjithë shtetit shqiptarë, me shike, me logarie, me kontrolë, një stirolaps, si akëm borë kërkuit në Republikën e Shqipërisë, atë shtetit im si akëm borë damë. Dhe jam i vetëmi profesor në sistem në Universitetet Shqipërisë nga të përndjekurit politikë. Kam borë 8 mujë hetuasi në kote në vërhojës. Vetëm për fjallën e lirë e për reagimë. Sot reagoj se jam lirë. Dhe reagoj në dobit kombitim. Jam dobit e klikave që shkoj në vinë. Se imi drejtë fundit, a egziston mundësia që të kemi pra një rishikim të kërkesave tuaja dhe sa është mundur që mos kemi një prishje të mësimit, procesit mësimor? Spari procesi mësimor, aja që më intereson ma shumë se asë gjatë jetë, procesi mësimor nuk prishet dhe nuk mund të rrezikohet, sepse viti akademik ka hapsira me u sistemue, me u bamësimet e plota, dytërimet e plota, vlerësimet e plota, dhe sistemi akademik është punë e studentve e profesorve. Si zëmë vitin akademik, në elonë profesorve dhe studentve i kryim ne punë veta, qeveria të bëjnë punë në vetë. Së dyti, a ka mundësi me i kryje? Shiko, Shqipëria ka porte, Kosova s'ka porte. Shqipëria ka aeroporte, Kosova ka një aeroport. Shqipëria ka naft e hekur, e bakër, e krom, e gjitha Kosova nuk i ka këta. Shqipëria i ka të gjitha mundësit me majtë rinineve të këtu, e me majtë profesoriatin këtu, dhe me ngritë punën në universitete. Sepse fukaraleku, varfria, përqarja komptare, gjitha janë pasoja sa godit në rallë parë universiteti. Dhe Shqipëria i ka gjitha këtë mundësi, ka të ardha sa dush, rritja, nga rritja 30% për profesorët e Republikës Shqipërisë, shtetit nuk i kushton as edhe një sant. Ashtë 15 milion euro,
rritja për një muaj kjo shtesa 1% bashkë me punojësit e universitetëve. Dhe kjo rritje nuk është thjesht se përmirëso ekonominë time se shtohen 350.000 lekë vjetra, por kjo rritje me 35.000 lekë të reja, kjo shkon dyqanet lagjës, shkon atje, rrit konsumin, përmirëso gjithë jetën ekonomike të vendit. Së fundmi një mesazh për institucionet? Mesazhi për institucionet, unë njofë kryeministin e Shqipërisë për njëri zgjura ka qenë publicist i mirë dhe kem pas besim kaj. I thamë nëse të kam e të pikë logik nga Edvini që ke qenë dikur, rritë pagat e pedagogve, këthësyt nga studentet e nga universitetet, mëse fukaradisë më vendin, mëse turprovetën, nësë babën tonë. Faleminderit. Megi, një... Unë faktikisht duhet ndalen pak të fjalet të profesorë, sepse mbeta shumë e manitur nga ato që ka tha, sepse janë realisht realiteti që ne jetojmë zdo di si student, si pedagog. Me gjitha të duhet përmend dhe faktin që protesta do vazhdojnë, pak të në vjen keq, nuk kemi patur më bështetje nga pedagogot më përpara, në protestat që janë zhvilluar apo në reagimet që studentët ka bërë, qoftë në rrjetet sociale, qoftë në për rrugët e qyteteve. Por, diçka është e sigurt, në momentin që prek edhe interesi jon, ashtu si edhe pedagogëve dhe reagimi jon do jetë paralel me atë të pedagogëve, të hënë dhe në vazhdim, nëse s'do ketë reagim që të mua. Gevia. Mesazhi im është i thjeshtë që studentët të bëhen bashkë përsëri dhe të kërkojnë të drejtat e tyre, jo vetëm këtë të hënë bashkë me pedagogët, po edhe në vazhdim. Dhe normalisht të jenë luftëtar të asaj Shqipërie që do doni ta shihnin nesër. Gjeve, falemderi që ishe në studion Ora News. Megi, falemderi që ishe në studion Ora News. Profesor, ishte një knajtësi e veçantë që ju kisha në studion. Vërtet, ishte knajtësi dhe më vjen mirë që ka ende pedagog dhe ka ende njerës që e thonë me zëtë lartë realitetin që shumë fakte dhe pse e dinë se si është, kanë frikë të thonë. Por realisht vlerësoj pa masë. Falemderi shumë.